Do të shkojmë për pak qaste në Lugin të Preshevës, 20 vjet pas arritjes së marrëveshjes së paqes të njohur si marrëveshja Konqulit, shqiptarët atje janë të pakënaqur me zbatimin e saj, e cila për garantues kishte të dërguarin e posaçëm të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Peter Faith. Shqiptarët në Luginën e Preshevës, 20 vjet pas arritjes së marrëveshjes së paqes, të njohur si marrëveshja e Konqulit, janë të pakënaqur me zbatimin e saj, e cila për garantues kishte të dërguarin e posaçëm të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Peter Faith. Asnjë nga qeveritë e Federatës Jugoslave, e as këto të qeverisë së Serbisë, nuk e kanë përfillur këtë marrëveshje, ndërsa shqiptarëve në Preshevë me Veç dhe Bojanoc, për ditë më shumë po u mohohen të drejtat e tyre elementare. Në qeveritë e shkuara të Serbisë, asnjëra prej tyre nuk ka treguar gatishmëri që tulet në këtë tryezë për të avancuar drejtat e shqiptarëve, dhe në këtë fushë akoma probleme të numërta kanë ngelur pas zgjidhur dhe presin për zgjidhje. Prandaj, shqiptarët e Preshevës, Bojanocit dhe Medvegjës nuk shohin ndonjë zgjidhje tjetër përveç se zgjidhjes më të mirë bashkimit me Republikën e Kosovës. Marrëveshjen e Konqulit e shohim si të dështuar, pasi që Serbia nuk ka përfill atë marrëveshje, ku mund të themi edhe ndërkombëtarët kanë heshtur në drejtim të zbatimit këtë marrëveshje. Kjo është përgjithësi e drejtë për drejtë e Beogradit, të cila në fakt nuk i ka përmbushur të dy qeshit kryesore, është edhe përgjithësi e bashkisë ndërkombëtare, e cila ishte garantuese dhe lehtësuese procesit të demobilizimit të ushtrisë shqiptare të Preshevës. Marrëveshja e Konqulit kishte për qëllim ndërprerjen e menjëhershme të luftës e cila zhvillohej mes forcave serbe dhe UÇPMB-s, arritjen e paqes, përmirësimin e kushteve të jetës së shqiptarëve në Preshevë, Medveç dhe Bojanoc, integrimin e tyre në shoqëri, si dhe rivitalizimin ekonomik.